Pas ndarjes nga bora, ndarje kjo e cila u komentua shumë në media, Vimveli e ka ruajtur jetën e tij private shumë të fshehtë. Pas kësaj ndarje nga Bora Zemani, Vimveli, i cili një herë është njihet edhe si DJ Vimveli, është përfolur shpesh për jetën e tij private. Disa herë në media troz është thënë se ai ka nisur një lidhje të re, por DJ Vimveli nuk ka preferuar të flasë. Subscribe kanalin Shqipëfy që të silet reate fundet nga show Bizi Vendor. Ndarja e Bora Zemanit nga DJ Vimveli ka që një ndër ndarjet më të bëjshme të show Bizis Shqiptar dhe ende pa vazhdon të komentohet në për media. Ndërko që Bora është një lidhje dashurie me Donaldo Veshajn, DJ i njohur po ashtu më në fund ka hapur zemrën. I ftuar në një emision televiziv, DJ Vimveli ka zbuluar se prej 2 vitesh po jeton në një histori të bukur dashurie. Ai tregoi se partnerja e tij nuk ka dëshirë të shfaqet publikisht, sepse nuk i përket botës së artit apo medias. DJ Vimveli tha se partnerja e tij është pjesë e juridikut dhe se për momentin ata të dy nuk jetojnë bashkë, por shpreson që në të ardhmen kjo gjë të ndodhë së shpejti.